Kryetari i kuvendit Gramoz Ruçi ka folur për herë të parë lidhur me nismën ligjore të Partisë Demokratike për atë që quhet veting në politik, pasi ka siguruar se nisma i është nënshtruar të gjitha procedurave të kuvendit dhe se së shpejti do të nisë diskutimi, Ruçi ka dhënë edhe komentin e tij mbi këtë propozim. Sigurisht që vetingu për politikanët tashmë është të diskutuar në të kaluarën, qoftë me ligjin organik, i cili ka miratuar me një konsensus të gjerë parlamenti shqiptar, si që është ligji për dekriminalizimin, ashtu si kurse dhe pjesë e vetingut ligjor të politikanëve janë objekti reformës në drejtësi. Me gjitha të, letë presim, nisma është prezente, është në tavolinë diskutimit, do të diskutohet dhe do të gjykohet dhe do të vendoset në kohën dhe në momentin e duhur. Nisma e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim u mirëprit nga kryeministri Edi Rama, i cili kërkoi që pjesë e skanimit të jenë dhe familjarët e politikanëve, gjë që nuk është e parashikuar në draftin e depozituar nga opozita, por nga ana tjetër socialistët e kanë konsideruar idenë e bashës vetëm propagandë.